Tha Aleksi, o Sem. Kontribut. Oh, Më tha Aleksi, hape loj, hape atë që po t'i ka le lek dhe hapa, s'ma hapi mo telefoni, ro. Qa po t'i ka le luj, më rreni. Masha Allah. Më rreni Aleksi. Erdh Albani, vrap më hapi Albani, Albani, erdh Albani. Kush ka bo puna, mërë bu? Po, jo, orë burë, po s'ka lidhje, po s'e kam të gjë për robi për fjalë e mata, e unë, në kupto, s'ka lidhje. Unë në burg jam konë, unë 10 ditë kom që kom dalë, 15 ditë. Jo, më kohë. Faleminderit shumë. Je shoku mirë, të ndihmoftë Allahu se i keni mu boll shqiptar, le ç'a thonë merren këto këtu. Por of çka kom pa i keni mu krejt. Di çuna se ju keni mu, ju ke thonë krejtve. Pas mundësive. Ika ju rujtë zoti dyve. Përshëndesim, ciao. Madhe respekt për ty e Gjona. Bjeri shkurt e tha bërë, thot njani. Kush jo, pse më rrot shkurt i ishte të mbota së shlipi, ose kam nevojë për lip se mbajnë kratë e mi mu. E qa shkërdhada është njani. Unë e njoh, e kom me desh me i lyp, ja di lidhjet, e se kom shkujt kur, pyet e semin, a e kom shkujt një herë, a jam fut një herë, e njoh i njeh prapë të mi nga afër ai. Jam pjesë, jam puto shkruje, shtëpia e Munesmone shkruje Haxhi Zek Byberi, në Google e ke. Çfarë fisi jam, çfarë prardhe kam. I kam dy lloj të aneve, edhe nip edhe djalë. Po për informacion më teshëm, puto. A të respektu çuna, a të respektoj kush të burgun? Kam nevojë me respektu se kam gratë e mi, o vlla. Pyeti por kom bo si pjesa me çka kom desh. Valla, jo, di unë se nga them se nuk ke, pa të respektoj një shok në njëri atë. Ata që më kanë respektu, faleminderit për tyne. S'kena nevojë me na respektu kush e respektoj veten, atë zotë e vetës. Sa ti kena shpalla, kështu ashtu. Ndjove, s'kam nevojë në vlla. Për kërkon. Ve të të trëbojnë gjysa bibera i kanë këtë bizneset në për trëboj. E gjithmonë, që ku dush ti. E, bole smonaj. Du një gjë, por ata po më jepni një gjë se s'kam. A ka një lek, o bandit, ma si thonë do ka një gjë, ka një lek për kulli. Si dhe bandit, për... E kom marrë qik vetën, o bandit, jam shtosh. Janë dhe njerëz, Allah, janë dhe njerëz që janë dhe njerëz që për zotën e për kokë qasaj në e thot bërë. Me njohë se kush janë, janë dhe njerëz që njohin familjarisht e di edhe mos më ndoshta jam edhe persona të lagjes, dhe më shajnë që në për komente. Për këtë qasaj në me njohë, që si si që si nuk ishe me taku zotën, atër jem djali më kurë si ka shiminya. Por me taku zotën, direkt. First class. O, mos u merr me ta, vlla, mos u merr se ti. Djel, Shajnë, mos ja u njek, se kur ja u njek është më shumë donë ata. Unë e shoh shkruajnë çfarë donë, mos kam të çfarë shkruajnë ta. Unë mes në qarkullimi, unë tek pull jam. Tek s'maj vetëm çto. Vetëm çto moj, s'maj gjë tjetër. Okej, okej, ç'të më. Me, a kupto? Edhe e kom problem se s'kom thërë kon kurrë tutna shumë, unë edhe burgut i tutna, a kupto? S'kom thërë kon hiç. A e kon ishte institut? Në institut, që më konë sa kom dalë për burgun marrë deri në Tropojnë. Kom qenë te liqeni Kenika, ku ka hap atë, atë lokalin, të atje te liqeni, qa është ai liqeni Tapis, sa qa është, i që kresë, ku di gjë i liqeni që atë? Ai më kush, s'do zë metër si këti si emi nuk më i përmend. Po qa kom ra më rena të kishe ra, ti kishe najt një muaj pakta i 4 vjeqe. Me dënimin, me nenën që pata, muaj pakta kishe po 4 vjetë burg. Për herë të parë. Kurse unë dola për 8 muaj burg. Mos u fusi ish marrë në afat barë, se mu më kanë qefre, mu më lanë jashtë direkt. Nuk më që pas ish mrena, mu më rëpë shtëpi policia e Shqipërisë më do me gjithë shpirt. Ju dua shumë policia e Shqipërisë. O Vando, kanë zënë çik kur kena dalë nëpër Tiranë, se thoshin ty ku je, hajde se kena me të kap dalë që me live nëpër Tiranë, nëpër klubet e Tiranë, e vetëm na pullshin, a? Ju dua shumë policia e Shqipërisë, Shqiponja, Reneja, thotë gjithçka ju dua. O bandit. Ka zënë çik si vetëm na pullshin, se thoshin ty ku je, se kena me të bëu kështu na nëpër Tiranë tek pull, unë e ti rëp. Kallzoj vetëm kur vish aman bëjmë foto. Ishin nga bëjmë drejt, demek. Him turm aty na. Kush ai ky shajda, kush ai se ka Na ishim live, na kanë live. Po kush kun te klubi aty se thosh ishte jot me tuta. Me him me tuta me Ta kthej para tash jo bondo dhe Ja ku edhe Biberi Gang. Hale. Ti që zot. Ti më që zot. Ai më gjë më çka ka. Ka mos dhe për poshtë. Edhe në klajtë bish. Por si të marrë në ambirë të morë. E, ku themit na hapin e punë o burr me rref në njonin, po, nuk du lek me më falë kush. O bon, me rref në njonin, po, a bon të na kështë me lek. A, nuk jep më lek ai, jo, ka kry punë, puna ti më duket. Banditi, oro. Me rjepen, kush e mujtë me rjepe, ka këputër, është. Nuk ja, e. Sa kom rafun mër djalë, e sa kom therë une, e sa kom gjujt arë, ja spin mas i ke po. Afrimin e kom kushëri. O bando, rujt zoti me familje, më koke, e flasim, e love you, e gëzojmë që je mirë. Me gjithë ty shyqyre po si ke dalë. Hajde, qa, përshëndes gjitha çuna, kush jeni djetë mirë, rujt zoti. From Starbucks, Paul makes enjoy.